Ky është Hashim Zaim Zyberi. Të gjithë e therrasin Herkuli I hidrocentraleve dhe jo pa qëllim. Herkuli I hidrocentraleve, pasi e gjithë rinia dhe jeta e tij, është e lidhur ngushtë me hidrocentralet. Ne si stafi RTS Kuksit arritëm të marrim një rrëfim mjetësor të tij dhe vendosëm të japim një hapësirë të gjerë televizive. Unë Hashimi kam lindur në Brekin, në fshatin Brekin, në vitin 1920. Shkollën pillore kam ba në fshatin e lindjes, kurse të mesmen e kam ba në Gosil, Kedajet, kam ba në shkollën. Masi kam banu në shkollën, disa kohë kam shku pasaj se kam dalë shumë I ri, beqë ishë në rëmëzeni ekonomike shumë dobet, kam shku, kam punuë me një nërmare rrugaura. Dhe kam fillu punën aty, më ka marrë një përgjesh një Gjeladin Halili, ka qenë, dhe kam punuë disa kohë deri në vitin 62. Pasa një 62-shin, kam marrë prapë, kam punuë në menjerë në kamit Tërpojsh. Kam punuë disa kohë aty dhe kam I kushtarë. Ushtrinë kam ba, këtu në Tiranë. Masi jam liruar nga ushtria, në vitin 1968, erdha fillova punën hidrocentralin në Vaudensh. Kryova një brigatë me djemë të ri, që ishin të periferisë të Shkodrës, të Lezhës edhe të Pukës. Fillova punën aty për herë parë, në kantinë e Qyrsaqit. Kantinë ku u bë këtë divimi, e salla makinerisë ku jep këtë dritë. Aty gjeta një shef kuadri ishte nga Kuksi, një Ismail Pepa. Edhe më nimoj shumë maj. Da cakturën e frontin e punës, drejtojnë e kishëm Gjirokastrit. Brigata e rej ishte që nga 36 punës, kishin eksperiencë punë, po unë isha maj përgatitur. Po mosha ishte 17-20, mosh që nga 33. Dhe fillon punën aty, na ngarkull me ba një gërmim që ishte shumë, shumë I vështirë, 100.000 metra kub gërmim shkambi. Dojke me ba edhe me realizua shumë shpet me ba, u kërkode. Unë e fillova punën, fillova me dhe ma të pa punës, nuk ja dishin shumë atë dhe qunët, me gjitha ta mirë. Brigadieri isha unë. Kryova një farë disiplinët fort në punë, aty, edhe vazhdo punën, punën me pistoleta, po rëdementet ishe shumë të ullëta. Shkami ishte gëlqerorë, në fakt. E pashun që nuk, se arrim, planin e realizësha, po kishtë atë dëshirë që të realizëm më tepër. Edhe kam shku në Kuks, e kam marrë fshatin tim një 20 pëndarë, e djemë të rritë gjithë. Dhe fushizum një fije brigantën, ja fillon punës aty me pistoleta, prapë nuk sindja djelëshim që ta bëjmë në fatë. Fillu me galerit vogla, po jo shumë të thella, shumë I bëshle ka 2-3 metra me I mush me dinamit e me I plas. Aje dha rezultatet mira, po prap u kërkohet dhe shumë. Fillu me galerit të zgjatë, I bëm nga 10 metra, edhe me gjepa anash. Në qëfar vendi kjo? Në Qyrsaq, në Vaun e Desë. Quhet kanali divimi rrim shpejtus, aje vendi aty, aje me projekt. Fillu me aty, I mund shumë atë galerit, fillova një 8 galeri, se ishte kanali duke bërë, ishte 50 metrë I gjansë, dhe kaloj e drini. Edhe kishte rrimë shpejtu, si thërë se thesë, me shumë shpejtësi ujë. I fillova të galerit, me gjepa me sene, I mund shumë dinamit, dhe në rezultate të shkëllqishme, po gurë të bëve shumë. Me gjitha ta, pistoletat I kishim, e dava punën me traturën, puna e si mërkulli aty. Këtë punë, aty e maru për 6 muaj, komplet I gërmum ato në 100.000 meter kub. Ato mu më thari shumë, dhe 9 muaj, 10 muaj ishte. Aty punën bame dhe punimet të tjera, po kjo ishte me e vështira. Kemi fillu pasaj me marimin e kësaj, e jaliron dhe një sondave, se bëshim gërmimin e sondave për qimentim poshtë. Punaja se mi e u knaqen ato të ndarmarës,
prap u kërkodhëshin punëtor. Shkova e mora nga ana jonë prap edhe një 30 tjerë, që kishte plan ku kështë me qurë rrët 300 veta, e fuqizoma brigadë në bëna 60 veta. Drejtoj një brigadë që unë jo edhe si brigada më e mirë në shkallë republike, sepse kishte punëtor të zotë, pesnik dhe të urtë, të cilët realizonin nga dy plane në vit dhe e mbaronin para afatit të përcaktuar. Orën e bënin minutë, natën ditë dhe të pamundurën të mundur. Edhe ju qepën punës e më saktur me bërë shallën e makinerisë. Me për shallën e makinerisë ishte, kisha një 400.000 metra kupë, që u dëshin bërë shumë shpetë. Ishte në prezencë ujë, kompletë. Me Emil edhe të shokët, i thëmë si doja bëmë, i thëmë dhe t'i futë në pusë, që nëshë si në dalim, po pa kishim. Po ujë, dhe më thënë, po pa të fëqishme dhe ujë, në sekot më prish po pa në... Ja futëm pusë. Kjo ishte galeria me e vështirë që kemi ba, në këtë salën. Në fund, dhe të beqë, ja futëm galeri. Me gjepa, i një di galeri dhogla. Kishim hanë sa ta zxarve venin, e këpëtë se ishte shumë vështirë. I mushëm e dinamit edhe këto i plashëm, dharra rezultate, erdë borëm skavatorin, e hapi skavatorin këtë venin. U hap puna, fillu më skavatorin, dhe fillu galeri të rësht, të i plashë, një gjithë 10 ditë, një gjithë 8 ditë, një gjithë kështë dhe më nëherë, sa të gërbime plëtë, po ujë e vështirë, ujë u bashkë shokë, që ka bletë. Po nuk u dërzoshim, e të pandë dretën. Shumë punëtorë të mirë, shumë disiplinumë, shumë të shkallë. Erdhëm këta shokë të ministrisë, erdhë ministri Raman Hanku ishe në të kohë, në përgjëzë për punën. Shumë punë të mirë e të sukses që me këni bërë, tha ju lumët. E për tha mu, tha ti e salivata e ditë, po për thotë. Salivata ka qenë një heroj punës. E vazhdojmë punën, atë e kemi punu me një vitë. Një vit pa u nalë me tre turne, punë shumë e vëllodhshme, shumë e vështirë, e realizohu batam me shumë vështërsi. Pas të fillova gërmimet e salës, mas i marova këta, dëshë me bo bazamentet e salës. Ate u bëshën ishin gërmimet që u bëshën 20 metrë thellë, salës e ka lëkundet madhen nga turbinat. Edhe ishte si përpoqe e mame. Edhe aty vazhdojmë punë, natë e ditë, me tre ture, karkas llogarije, sulm të punume. Me të thënë të drejtën, lodhja ishte e madhe shumë. Unë kam punuar në vaun e densë, e kam fjallën, fillimi, në vaun e densë. Me marimin 4 vjetë, dhe bëmë edhe punë të tjera, bëmë betonime e salës, shumë betonime. Mi për ne kishim nevojë këtu për specialisa. Për lusë punën si bëmë, e papë se nuk i delet, fillum kursit e kualifikimit. Edhe me thënë drejtë, ishëm inisiatori madhë që të bëjmë vertë, kryëm karpantjerë, heku këthy, soldatorë, betonisë, aminatorë. Që më së mvarëm nga tjerë, ja arritëm kësaj punë. E vazhëshëm 8 orë në punë, edhe 10 orë bilë në punë, edhe shëshë në kursë. I këmi vazhduhë rrëth 8 muaj në kursë. Edhe morëm vetëm, fillum soldatorë të ja morë dorën, hekur këthysit, të evun hekurin, kapantjerët, të bo armaturët e arsaj, edhe betonistët, me një fjallë gjithë do të tyrën në vaunin denës që mu saktue, e kemi realizue shumë parakohaj. Brigata për këtë punë t'ja shumë u dekurue. Edhe ju dha emër i smetë Sali Brusaj, brigatës. Ishte ashtimtari që i rarë në kërin detyrës. Edhe unë u dekurova me urdhën e flamurit, me urdhën e punës klasit parë. Në 72 mund më kërkur në fjeshtë me brigatë. Me thënë drejtë atje në pritën me kërhapër, që brigata u forsohë shumë. Në fjeshtë arriti brigata u banë 100 veta. Edhe në më kërkur në ditë tjyre të nësishme shumë. Gërmimin e shpatullave digës. Drejti kalonë të përmes këtë shpatullave. Ishte 150 metrë të lidhën me litarë gjithë pëndartë. Se bishin ndrinë, u mytëshin. E ati kemi fillu me pistoleta, se s'kishe se si me ashtu. Plushen vetë 15 pistoleta në ditë. Me ka 2-3 metra birët, se ishte shumë vështirë. E të i mush ashtu, kemi punu me ati shumë kohë. Edhe aty e kemi realizu planin nga dy planin vitë.
Qish aty kemi fillu di planën vit. Brigada ime e kishte një nën, brigada tjetër e shabën gjorë që ishte tjetër, anë e tjetër. Bam gërbimin e shpatullave, fillu ma si kanal është ajo, për galeri quen, galeri e kontrolit. Aja është 5 metra thellë, si që vjen shpatulla, si që vjen shpatulla shëvërëm, e deri të bazament i digës. Ati do të futë që në sondat pasaj, për me cimentu e bazamentin e digës. Kjo shkoj janë një vit e sa, ta e gërmua këtë shpatullën e digës. Kam ba tunelet e turbinave, gërmimi i salës ka qenë shumë i vështirë, edhe bazamentin e kemi gërmua. Një në anë e kam gërmua, një anë e ka gërmua, brigata tjetër, Shabanit. A Shabani atje pa do aksidentit vogle. Unë dola faqe bërë dhe të ndretën e ty, se edhe planë në razove, s'pa ta aksidentit. Aksidentit dhe me bërë. Dhe në basë saj më da urdi me shku me punue tunelit e turbinave. Katër tunelit e turbinave janë, katër tunelit janë nga 800 metra. Aty aty në firsh, aty ku bëhat, ku ka lëllu i futet turbina. Unë i ndava të tunelit 400 metra, i bana një tunel, dhe e në fungë se ishin rësh ato, katër. Aty këmi punue 10 me të tunelit. Edhe kisha me që kishim eksperiencë për salën e makinerisë në që banë në bau në desë, më në ngarkunën e salën ati, edhe salën e bau. Dhe dhe punoha, unë në firës kam punoha sa për djenia, 10 vjetë, në bjeket më vështira, me gërmim salë, me gërmim dige, me betonim në salës, me të ndimuar montimin e makinerijëve, kemi punu jashtë mase. Pritat balore që bëjnë shënë në lejë, fuqë në salë dhe ujrat, nuk u lejo është një kemi banë. Kam vesh digën, kom let digën me betonë me hekur. U dekorua brigata u ba heroin e punë socialiste. Edhe unë e dekorua me urdhën e flamurit kush. Pas taj mund që aktorë në komën, në komën, unë kam shku i funit atje, më kanë ngarku e me ba prapë salën e makinizës, ishte gërmimi, se e ke prasiv që janë gërmimi në të shumë, bazamentet thella, ujë. Më ngarku gërmimin edhe kullat e ekuilibrit. Kullat e ekuilibrit ishin për hertë parë ishin banë nga një tonë, që ishin banë edhe në disa shtetë tjera. Aja është si pushë 80 metra, me diametrë 20. Shumë punimi vështirë e i rrezikshëm shumë. Po kishin besim ato se brigata djemë dritë gjithë, djemë të shkatë gjithë. Shumë kishë qefë me punu në atë brigatë. Ishte, emrin e kishte brigata Orjensave e për në mund. Aty më dekorur mu me titullin Heroi Punës Socialiste. E kam marrë në vitin 1986. Me mbarimin e komandit, më thirrin mu më thënë, dhe që këshë bajnë të Elbasanit me brigatë. Banja filloj, atëherë në kohë ishte Armezalia. E fillon banjë, dhe ke ba tunel, një tuneli gjatë 800 metra ishte me betonim tuneli në si përfaqe. Në si përfaqe. Jorë në tokë, edhe gërmim ishte një 150.000 metrë ku. Mi dhe në mua të me i gërmume, se kishëm shumë pëntarë. Ati punum shumë mirë, me 3 vjetë. Mas tërë vjeqë, më kërkurën më thënë mu ministrë johën që i kishëm, ishte Ismail Ahmeti, dhe të shkëshë të pëllesh dhe të veshë me ba bavillën, bavillën e Tiranës. E në kjo e ishte, kjo ka menurë për hidro central, po u këthyrë pasaj. Në bavillë, fillovan shpatullat e dhe kjese, shpatullat e digës, bërthame e digës poshtë, edhe zgjerimin e rrugës, nga Zalherri, se ishte rruga, hejtë s'kishte rrugë. Dhe bam rrugën e gërmimet e imarova të rrugët, shumë shpet e fillova në Nëjselës. Ati Nëjselës mirë punu, si gjithë një, e maru gërmimet, maru bazamentin, i hapa tre tunelet, tunelet ishin ka 700 meter. Ati erdi kryeministri, Adi Qashani, e na përgëzoj, e fjallë batë mirë në manfoli për brigatën, edhe me thënë dhe drejten, a i nga premtoj me i pashapërtizohet një 20 punëtorë, e dhe është janë lodhë të punëtorë të t'i afrëm një firë nga Tirana,
Po, tha. 20 veteve va bën dokumentat. Edhe fillon të bën që ato babru, I thënë një veni këtu, në teshat. Dhe marua të bovillën, me grime me tunelje, me gjithë, pa jo ka pas punë prapë, bovillën, se kishte tubat me I pro Tiran. Po, ata nuk e kam pasun. Më kërkën u ba një plenjum në Tiran, më thëtë vetë, piva kafe me me këtë me Ramizalin, u ba një plenjum I këshilë që në bashkë I profesionale Shqipërisë, piva kafe me ta edhe isma ministri. A shime tha unë, tha mëram kam marrë 300 letra nga vlenjët, dhe tha du të bëshkuar gjendë me ba u qelë si në Vlorës. E në I thash, shqyur në shukëm, I shqyur në shqyur që me I thanë. I thash, vetë për ligjëm për të bëshkuar amiz, I thash, dërshkëm për, I kam lodhë shumë punëtort, kushte, I thash, nuk kemi pas mira, të lutëm shumë, I thash, nërhenjë atje të atë Vlorës, atë nuk e dinë, I thash, se ku ka përnu kjo brigate, që farë fronë dhe punë ka pas kjo. E si I ka realizu dhe tjiret. Tha, më s'ke mara këta. E, I thëmën, tha. I marova punën Vlorë për një vit. Pra, në kërkun, dhe të shkësh e të punësh në Bulqinës. Me ba, I pjantin e Klosit, ati ku seleksionohet Kromi, kishte gërmime shumë, edhe në Travabangun, edhe pusin A7 në Bulqinës. Ishin po shumë punime të vështira, them drejtën. Ai jashtë zakonisht vështira dhe u frikshëm atë se me njerë kishim punu me vatëm në këtës kishim punu, hapëm një galeri në një 300 metra, ata hapëm shumë shpejt, edhe a qumë ke kokë edhe pusit. Në Bulqinës ato, me thanë në shmërisht, u lëdhe me shumë, u lëdhe me Në qëllë të fletë me një shkollë, se s'kishte venë e këshumë veç. Me gjitha ta e maru më të punët e në klasë, me vështërësit më dhe shumë, s'kishte kushte. Më thënë mu, prapë më kërkojnë në Tiranë, thash me menë pësa. Në kërkoj shukur a mesë. A shumë Zyberi, tha, dhe të bje në qapë dhe këtë radhe, tha, dhe të shkësh e të punësh në minjerën e Batrës. Kemi nevojë, tha, ekonomia jonë për 5.000 tonë krëm të pasur. Tha se karo ekonomia shumë dobet. U futëm me njerë, dë Burgosit ishim me një anë, na ishim me një tjetër. Ja fillon punës. 5.000 tonë krëm të pasur I bana unë aty për 6 muaj. Në kretë 6 muajve, Në orat 12 natës ja bana telegramin në Rëmbizalis I ta realizova planin e Kromit. Me realizimin e planit Kromit, a I në përshnetje, në ashtonë, pëntorë të yvë, se s'kishtë ditë që nuk folke televizori për brigatën tonë. Brigatën tonë e të Shabonit, se edhe Shaboni ka pas brigatë minë shumë. Edhe si përfondim, e maru më atë punë atë në 93-shin, I myllët gjitha këto, dola në pension. Si ishte kjo ndjesia e të qenurit brigadier dhe të drejtosh 100 punëtor gati ose më shumë? Vështirë, bolë ishte. Unë e kisha ma vështirë, se dhe kemi shku me kontrolotor të raturit. E unë kam panen të puna ka 2 raturit. Kishëm 3 prezisa turni. Ishin nga 35 turnit. Edhe I kontroloshëm, turri parë dhe në ora 3. Tërri ditë nga ora tërë dhe në ora një mëjtë, tërri të retë nga ora një mëjtë dhe I njësë. Se në tregë, kemi netë, tre ditë e tre netë, kur kemi hedhë betonin e digës, betonin e bazamentit digës firës. Me unë, me inxinjër Faredin Hoxha, ka vdeka I Faredin, jash konë në inxinjër I projektu si digëve, ka studiur në Francë, e Ismaila Meti, punëtor të shkreta, ne e kanë pru bukën, me konserva, peshko, me gjonat e, të diga. Tre ditë, tre në, deri sa e kemi ban, I kemi mlu e hekra të ishin 20 këtë rash, I kemi mlu me beton, pasaj kemi shku, kemi pëshuhe. Lodhja ka qenë shumë më. Të flasim për kushtet e punës, ju keni qenë një grup punëtorësh që shumë kohë punonit në hidrocentrale dhe rallë herë ju binit të shkonit tek familjet tuaja, të ktheshit në shtëpi.
Çfarë mund të na thuash për këto kushte? Me të thënë të drejtë, kushtet kanë qenë vështira, halle kishim ne sa dush atje. Mirë, edhe një herë dy tre muaj shkojshim. Bile tre muaj. E brigada ime kishte detyrat kryesore të hidrocentralit. Se hidrocentralit, është gabim me thënë, po e kanë bërë kuksiant. Gërmimet e vendet më të vështira. Kuksiant e kanë bërë. Sidomos brigada ime dhe shabalit. Një herë tre muaj shkojshim, s'kishim s'kisha autobuza në karroceri sipër, Skoda, me vështërsi shumë madhe. Verës, hajde e shkoj, vëdimnit shumë vështirë. U mërzitëshin për dorët, kishin halë e probleme. Po, unë si që kërkojshem punë, va kam zhidhe dhe halë e probleme të kam pasë. Po, edhe shokët kam pasë dhe zëvenësa shumë të mirë. Një Zyber Zyberi, një Miftar Dafku, Mustafa Lija, shumë të mirë. Azë Mema, përgjesat e turnit, Ramadan Kërdhaku, Shukri Kërdhaku. E kam pas shumë, të zotët shumë. Hidrë centrali me të ndretën nuk kishtë si kur ka sëtë. Ato betonet e hithra me betështilë që u blëkoshën, që janë me pistona, e shtuin betonin. S'kishtë a makineri shumë, shumë, po ma mirë se në nërmarë tjera ishte. Përmeksa, në tunel me përmeksa përmeksa, katër kraj, po kinezishte, skavatora kishna, kinezishin e ato. Kushet të vështirë me të drejtër. Brigata djemë të mirë shumë, nuk u asho paralizu dhe tyrët, nuk u largoshen nga punga, absolutisht ishë. Vështësi kishte mjaftë, asë një nuk u tërhishe. E në shpimin të drejtër, shkojshna se të ti shumë rranë, se kërkon të punga. Kërkojshëm me bëmë shumë shpet hitës e dralin punë. Ishë brigatë e mirë shumë. U i moram qafë, me që më njëpshin gjithë, i moram qafë edhe shokët se ku dorë prodet vështira. Po, shokët të bërë që vëllahi bëvjel me qafë për ta. Ka që shumë i kam deshtë, edhe më kam deshtë, e më një gjojshë. Në merë ke balli për fëmijët e për këto, që me balë, dhe ke me punuë. Po lehe, po kër shkëshën e ka se ishë brigatë e madhe, 2-3 mëjtë shkëshën duke me badhe dhe tyra të këtyni, ne. Me u sforcu e një fije e me ka planin. Se ne për një plan e realizojshë shumë letë. Me për e kishë në zotimin, ishëm zotu që të bëjmë 2 plan e vjetore në vitë. Për 10 vjetën virës kemi realizohë 20 plan e vjetore. Me rrugët kam punu e me firmën që e kam pas kërë ingjineri i hidrocentralit i madhë, që e konë edhe ministër Ismail Ahmeti, mori rrugën e mori në Vlorë kemi banë. Nga Llogaraja, drejnë bësh Sarandës. Unë kam qenë drejtues teknik, kam punu me rrugët. Kam banë grëmimet, kemi banë shtresën e rrugëve, zjarimet. Kam punu 5 vjetë me rrugët. Qa vjetë e dollë pensë? 93. Kam punu 5 vjetë me atë firmën, kam kalu mirë me atë firmën. Edhe pagesën mirë, po mdojnë të shumë. Edhe disa punëtori morat vjetë që i kisha, edhe unë një pagusha dhe të bëthirë, e bësha bërderot e këty, një paguva mirë edhe ato, rrugët i bëmë në regullë, i me shëndërzim, pa probleme, pa gjanë. Edhe shpet e kam, s'ka 5-6 vjetë që i kam lanë. Në kam punu e derinë, bërshë Sarandës, edhe Lukovën. Rrugën që shkonë bregdet, ata e kam bërë njësë sësës, ga pëshati Ljukovë, dherë atje, asfaltuë, gërmuë, kërët, dhe unë e kam drejtuë për mime. Rrugët janë shumë ma letë se punimet një dhe së drejtë, shumë ma letë. Se ka që bëhen, unë kam qenë drejtuës teknikë, punëtorët e kanë bërë ata. Kam pasu një mora një 10 vete që punëshin me mina, me këto kanë punu me mua ta. Si bëshin ngërmime, po si shte ku do shkome, ka tokë bute, ka shkome, që skavatorje, bulldozerje, ka maqinat shumë fuqishme. Si experience, pëse ishte ndryshë nga puna që ishte mësuar punonit hidrocentralit? Hidrocentralit kanë pas në atë kohë kërkes lugarije shumë bërë. Inxinjerë rritë dhe në të ditë, se dalojshë a inxinjerë është apëntorë. Një dhe central shumë më vështirë, shumë, rrugët janë gjanë hisë, rrugët nuk janë gjanë.
Hidrocentralet janë shumë të vështira. E sidomos për brigadën time. E brigadën e Shabandjokës, kemi pas Shabandjokë ka qenë shumë i zotë edhe si brigadier. Edhe brigadën shumë të mirë. Edhe në hidrocentral. Ka qenë kujdesi shumë i madh. Kujdes shumë i madh ka qenë në hidrocentral. Kërkun s'kishte furnizim si hidrocentrali. Unë bile me thonë të drejtën, tropoja më zgjodhi delegat në Kongresin e Frontit Demokratik të Shqipëris, u banë vlorë, erdhe në Varhoxha me Meçej, Sinikapo, edhe mu më zgjodhi në presidiumin e nërë, në mesën Varhoxhës, në mesën në Meçejut e Sinikapos, edhe në Varhoxha. Edhe kam bërë diskutimin e parë, ati në mënë të hidrocentralin. Po, më pyty e në veri, më pyty si kini kushtit, si kini hallet, si e kini ushtimin, a kini banja ku laheni, sa her ha një mish njavët. Isni ka pa i tha shokun mërë, tha këta kam mikon, tha se kam gazon e shishtadesit, e me thanë të drejten, ju interesuë, shumë u interesuë. Sa dhe që janë u interesuë, jeshë bërë se për pëndartë. A keni kujtime, nostalgji me kolegët tuaj, me ato që keni punuar? Ndo një gjë që mund të na kujtoni ose të veçoni? Po, po. I takoj edhe më respektoj një jashtë mase. Edhe unë i respektoj. E bje mali për të thëmë drejten. Mund bje mali për gjithë, se kanë qenë shumë të mire. Gjushëm fjallë me thanë, se unë nuk kam ditë të thëmë në një herë që shko një shoke, se ishte tuneli vështirë, që ishte rrezik shprej shemja, shko dhe 30 metra nalt. Nuk i thëshe pëse shkohin atje ti, po hajdi shokë me mu që shkëm e të futemi e të bëjmë punën. Edhe kur shkrihesh me masën, atë të dulshëm. Bëjmë shlamram e thyrës në një tjetrin e shokët edhe brigata shkohet shumë mirë me ta. Po u kam marrë pjesë 100 front e punë e tjera. Edhe po të thamë me psa të thyrësën e ka ba komplet kukësi. Se ju vjeni natë aty në dikush di brëndë me këtina, të pa, kanë punua, për janë marrë me zanate, karpaterje, me betonime, e me kësi punë që janë marrë. Hashim Zyberi në kujtimet e ti, ruan edhe një episod të vitit 1974, atëhere kur bora arrinte mbi 1 meter, dhe gjithsesi punëtorët e kësaj brigate kanë arritur të bëjnë punën e tyre që mund të cilësohet edhe mision për shkak të kushteve ekstreme të motit. Në vitin 1974 ishte dimni i madh në Firsh, patra borë 1 metër gjysmë. Gjithë punëtorët e hidrocentralit ngelën 3 ditë e 3 natë pa punë. Kryeinxhinieri i ndërmarrjes, si Spalameti, na mori brigadë 80 vetë, me mund kryje, e kemi shku të kontrolu ku është këput teli. Edhe e gjithëm të shkam i miliskas, pukës, që ishte një kampat 900 metra, nga shtylla shtyllë 900 metra. Aty militarë, për shumë ftoft, shumë ashtu, kemi 10 orë kemi luftuar militarët e tërheqeve, janë shumë i thyshëm, ma shkam i miliskas a me emën, është shumë i keqë. Për 10 ore kemi qua, e kemi lirtel, kemi qua dritën në Firsh. Aty janë dekoruar 26 antarë të brigatës, që ishin marshal. 26, e vumi decentralin në punë, edhe e mas dy ditë shka arë një shkrimtar prej Tiranën, një Fatmir Diber, e ka botuar një liber. E ka libri titullin Trimat e Pamposhër të Miliskas, Kuksian. Brigata ime e ashtu e bani ata. Edhe pse gjatë përballjeve në frontet më të vështira, ai ju ka dhuruar dashuri edhe familjes. Bashkëshortja e tij ishte fjalë pak, por sytë e saj flisnin shumë. Unë jam martuar në hidrocentralin e Vaudens ku kam qenë gjatë fetetën, jam martuar e kam marrë këtë shoqen. Me këta kemi lindë 4 fëmijë, 3 bie me një vajzë. Edhe gjithë unë kam punuar largë, me thonë drejtën, po kjo i ka rujt, i ka majt, i ka shumë. E më ka një më papa, gjitha punë të shpije, kjo i ka ba. E, kam 3 djemë, 2 i kam martu, 1 i kam në Angli, këtë tjetër e kam këtu, të madhin. Një tjetër e kam në shpije. E vështira kënë bëllë, po i kina përbalu edhe i kina rritë mirë me sukses ka ndollë.
dhe ishit vetëm? Po, po, shkollën së ne morën, se u kthaj demokracia dhe metën shumë poshtë me shkollë. Kjo është me vështi. Miqt dhe kolegët që kanë punuar me Hashimin, ndihen shumë krenar për të, sepse mbi të gjitha, Hashimi ishte dhe human me të gjithë punëtorët e ti. Në kohën kur unë punoja në fshatin e këtyre si mësues, në çdo eveniment personal, zyrtar, Hashim Zyberi ka qenë kryefjala dhe nderi i fisit, nderi krahinës e të bojanit. Dhe unë si mësues që isha në atë kohë, e kam pas objekt që e përdorja për të firmizu brezën e ri, për të qenë të devotshëm, sepse si tradit, zona jonë, krahina e Topojanit, njihet si zonë, e shquar në luftrat për liri e për pavarësi. Ne, kur kemi fillu punë në themelit e Fierzës, Brigata Hashim Zyberit nuk ka njoft mos realizim të tyre. Kemi qenë një brigate shumë profesioneve. Hashim Zyberi u ka dhënë mundësin atin e punojzve me inteligencën e vetë që dhe të shkollohen. Në çdo vend që kemi shku, ne prioritet Hashim Zyberi i ka dhënë sigurimi teknik në punë. Në qovë se në hidrocentral ka pas aksidente e gjana, brigata Hashim Zyberi me inteligencën e ti i ka parapri, pa u marë masat e sigurimi teknika i nuk i fut ke pundorë në punë. Shumicën e rasteve edhe bukën e ka hangrë me djathë të puna. Të themi kushtet e punës nuk kanë qenë si kur mund t'jenë sata? Kushtet e punës, tani, se gjithë shqiptarët e tjerë, edhe ne, kemi la me durë, nuk është njofë levatricja në të kohë. Masë i mbaroshim punën, lashim robët me dorë. Krevatët nga krevatët e marinarit, shteti shqiptar i ka shumë borgë, jo vetëm asaj zone, po kuksit në veçanti, sepse gjithë ato hidrocentrale ka pas, që ka përmit edhe tokat në kukës, shteti nuk janë përgjigj kuksit. Gjitha qeverit. Hashimi ishte një punëtor shumë i madh. U mundonte që mos të vritet punëtor, mos të zonë gjumi në i punëtor, që të dëmtohet. Shumë i dashë për shëqinë, shumë i aftë. Ki ishte momente si bëjnë kje dë njëherë, se helbete se ishën 70 veta në punë. Dë një subinë ke helbete a theke rejkë dina. Helbete po jo, vazhdimisht kemi pas gjona shumë të mirë. Falenderoj dhe shokë që kemi pas, që janë konë kudo në balbë. Hashimi, po se po ishte që nga shikoj, nga ruj, nga udhëzoj, ata e kishte mon në gjakë shumë. Edhe shokët që i kam sot disa nuk jetojnë, ato kanë punu e jashtë zakonisht me. I kemi emnat, së më një thomë gjithë, kresohët paka shumë, se në një këmë haru pak. Mja Zifana, Azem Mejma, Shukri Fana, do të kam me gjithë Sula, Fadil Fana, Salia Lia, Mëharem Malia, Gjemal Zyberi, Mëharem Pardhaukin nga në vësej, Gjemalit të Shiva nga në vësej. Mardhonjet i kem pas tepër lazërore, familjare, pa mërshisan edhe kushin e jonë. I ka majtë kolektivin, i ka rrujt nga gjdo lotë fatkesi, edhe është konë njeri shumë i kujdeshëm dhe i kushtuar për shoqërinë.